Mirë se erdhët tek mësimi 3 i librit i prirur nga përjetësia. Mësimi fundit ishte pak i rëndë, apo jo? Por, ja si është puna. Më mirë të kemi një frikë të shëndetshme dhe të kuptoj dhe të shmang të lashin. Po të kemi një njeri që po shkon drejt shkëmbit, a do të mundoheni ta mësoni si të largohet nga gremina? Po pra, ai ka sytë mbyllur dhe i thoni, ja se ta shpjegoj unë, pak më tutje shumë bukur, bën mirë të vish. Jo, ju do t'i thoni ndalo dhe do t'ja thoni me zitim dhe pasion, apo jo? Biblia na e thot qartë tek Veprat 4:12, dhe asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Më pëlqen shpreha duhet të shpëtohemi. A mund të thoni një amen për këtë? E dini ja si është puna. E dëgjojmë gjithnjë. Si mund t'i çojë një Zot i dashur njerëzit në qiell? Si mund ta bëj Zoti këtë? Sepse mund të mos dëgjojmë asnjëherë në jetë për Jezusin. Por dëgjoni këtë varg, sepse cilësitë e tij të padukshme, fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia e tij, duke qenë të dukshme nëpërmjet veprave të tij që nga krijimi i botës, shihen qartë me qëllim që ata të jenë të pashfaqësueshëm. Si ju duket kjo? E kuptoni? E pra, nuk ka asnjë shfaqësim, sepse siç e thash në mësimin e kaluar, un kam takuar shumë njerëz në Malajzi dhe në lindjen e mesme. Ata po e thrasin Zotin dhe Jezusi u shfaqur me të vërtetë. Kam predikuar në një kishë në Indonezi me 140,000 antar. Më shumë se 70,000 prej këtyre antarëve janë musliman të konvertuar. Kam qenë 3 herë në atë kishë. I thash administratorit asaj kishe: "Si e shpëtuar ti?" Ai më pa dhe më tha: "O, kam qenë një musliman i devotshëm." Ai tha: "Shkoja çdo të premte në xhami." Ishte një njeri shumë i pasur. Më tha: "Isha në dhomën time të brendshme të shtëpisë. Me fjalë të tjera, nuk ishte dritare, sepse kjo shtëpi ishte aq e madhe saqë kjo dhomë nuk ishte hyrje apo dalje tjetër, përveç derës së zyrës së tij." Kjo ishte zyra e tij. Ai më tha: "Isha duke punuar. I kisha syt poshtë dhe krejt papritmas vura redik aty. Unë ngrita syt shumë ngadalë dhe ishte një njeri me rroba të purpurta që hapi duart dhe tha: "Shikoj duart e mia. Unë jam Jezusi." Dhe u zhduk para meje. Që aty fillova të kërkoja për Jezusin. Më pas u shpëtova. Tani është administratori një kishe shumë të madhe. Por gjithsesi, nuk kanë shfaqësim. Sepse nëse dikush thot me shpirt: "Dua të di kush është Perëndia," Zoti do t'ia shfaq Jezusin atij. A mund të thoni amen? Por kemi edhe një grup njerëzish për të cilët do të flas sot. Dhe do të flas për njerëzit e ndryshëm që do të përfundojnë në liçenin e zjarrit. Por ata për të cilët dua të flas posaçërisht janë të mashtruar. Njerëzit që mendojnë se do të shkojnë vërtet në qiell, por që nuk do të shkojnë në qiell. Nga fundi viteve 80 pata një vegim shumë shqetësues, vegim ngacmues. Siç ju e dini, Bibla flet për disa lloje vegimesh. Kemi vegimin e hapur, kur e sheh vërtet, e sheh sikur të jesh aty. Por ka edhe vegime shpirtërore. Unë pash qartë një det me njerëz, aq i madh sa që nuk i dukej fundi. Do të them me të vërtetë që nuk i dukej fundi turmës. Ata kishin ardhur në portat e qellit. Pas meje ishte porta e qellit. Mes meje dhe portës ishte Jezusi. Të gjithë këta njerëz e quanin Zot. Të gjithë prisnin që t'ju thoshte: "Hyni në mbretërinë e Perëndisë." Por dëgjova fjalët: "Largohuni, sepse nuk ju njoh." Në atë vegim, Zoti më la që të përjetoj atmerin, agonin në fytyrat e tyre. Tronditjen, plotësisht të pabesueshme, për fjalet që po dëgjonin. Dhe në atë vend, Zoti vendosi një pasion në zemrën time, jo vetëm për të humburit në rrugë, por për të humburit në kishë. Dua t'ju tregoj disa fjalë që ka thënë Jezusi. Ai thot këtë gjë: "Jo çdo kush që më thot, mua." Do me thënë Jezusit, a i po fletë këtu. Pra, këto fjalë nuk po i thot Muhamedi apo Buda. I thot Jezusi: "Jo kushdo që më thot Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e qejve, por a i që bën vullnetin e atit tim, që është në qej." Tani, duhet të vënë duke diçka. Pikë së pari, këta njerëz e quajnë atë Zot, dhe vini re që e thot dy herë Zot. Sa herë që një fjalë shkruhet dy herë në shkrime, ajo theksohet më tepër. Siç thot Jezusi: në të vërtet po ju them." E mani mend? Njësoj si të ishte këtu e të thoshte: "Në të vërtet po ju them." E tha me emocion. Jo vetëm që komunikon theksim, por komunikon emocion. Po të shikoni 2 Samuelit 19:4, Davidi mbret bërtiste me zë të lartë. Ai bërtiste me zë të lartë: "O birim Absalom, o Absalom, birim, birim." Është shkruar 2 herë, sepse jo vetëm që duhet të theksohet, por ka emocion të madh. Le të vazhdojmë leximin. A i thot: "Shumë do të më thonë atë dit, Zot, Zot." Pra këtu shohim sërisht emocion. A nuk profetizuam në emrin tënd? Pra janë të dhënë emocionalisht. Besojnë tek mësimet e ungjillit dhe japin zë ungjillit.
A nuk profetizuam në emrin tënd dhe i dëbuam demonët në emrin tënd dhe kemi bërë shumë vepra të fuqishme në emrin tënd? Pra ata janë të përfshirë në punët e shërbimit. Atëherë le të bëjmë një përmbledhje. Ata besojnë tek Ungjilli, janë të investuar emocionalisht, më ndiqni apo jo? Ata po e predikojnë mesazhin e Zotit dhe ata punojnë në kishë. Por do të dëgjojnë largohuni prej meje. Mirë, prit pak. Ne do të thoshnim. Këto gjëra e bëjnë një person të krishterë, por duket që këto katër gjëra nuk e bëjnë njeriu të krishterë. Por e them me bindje, mund të jesh i krishterë dhe pa këto katër gjëra. Por po ti kesh këto gjëra, kjo nuk të bën besimtar. Do me thënë, unë nuk po i shtoj asgjë vargut, thjesht po i përforcoj këtë fjalë, dakord? Le të vazhdojmë. Dhe atëherë do t'ju rrëfej atyre. S'ju kam njohur kur. Fjala në greqisht njohur është genisko, që do thotë nuk ju kam njohur kur në mënyrën time. Largohuni nga unë, ju që keni bërë paudhësi. E mbani mend që tha, jo çdo kush që thotë Zot, Zot do të hyjë në mbretërinë e qellit, por ai që bën vullnetin atit tim, ju që keni bërë. Ja ku është fjala kyçe. Keni bërë paudhësi. Në greqisht kjo është fjala anomia, që do të thotë mos jeshi nënshtruar ndaj autoritetit të Zotit. Çelësi është se nuk bëhet fjalë për një njerëz që bie në mëkat dhe thotë Zot, të kërkoj ndjes. Sepse Jezusi tha, nëse vllai yt mëkaton 77 kundër te brenda ditës, dhe pendohet vërtet, fal atë. Që do të thotë se duhet të falni si ati juaj qellor. Nëse do të mëkatoni, po të mëkatoni, nëse mund ta bëni 77 në një ditë dhe vërtet pendohesh. Çfarë është pendesa? Nëse ju vjen keq që keni lënduar kaq shumë zemrën e tij, do t'ju fal. Nuk po flas për këta njerëz. E kemi për ata që thonë, ej mik, s'ka problem, të gjithë ka nevojat e tyre, edhe unë ka mënyrat e mia, jam i shpëtuar nga hiri, jam në rregull. Kush flet kështu, është në territor të rrezikshëm. E kuptoni atë që po them? Nuk dua që ata që më ndjekin, të jenë ndër ata njerëz që pashën atë vegim. Nuk e dua këtë. E dini si tha Pali, ai tha, unë jam i pastër nga gjaku i të gjithëve, sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar për këshillën e Perëndisë. E lexova atë varg në një konferencë pastorësh. Një pastor mua afrua dhe ishte i zemëruar. Më tha, si guxon, na ngarkon me gjërat e dhjatës së vjetër. I thash vërtet? Hape pak Biblën tek Veprat 20. Ai e kishte Biblën. E hapi tek Veprat 20. Aty i thash, lexo pak çfarë tha Pali. Pali tha, unë jam i pastër nga gjaku i të gjithëve sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndisë. Ja se çfarë bëjmë ne sot? Ne gjejmë shkrimet që na pëlqejnë, ato që na bëjnë të ndihemi mirë, ato që na thon, hey, Zoti na do, po ai na do. Na do ai shumë, aq fort sa që vdiq për ne. Por duhet e gjithë këshilla e Zotit. Kjo është dashuria e Zotit, të zbatojmë urdhërimet e tij. Dhe urdhërimet e tij nuk janë të rënda. Duket që këta njerëz po bënin paudhësi. Ata nuk i zbatojnë urdhërimet e tij. Ata bënin paudhësi. E kishin bërë zakon, pra thoshnin, nuk ka gjë, nuk ka problem. Hiri më mbulon. Gjaku u derdh, bëra lutjen e mëkatarit. E dini çka thënë një predikues shumë i famshëm? Ai tha se lutja e mëkatarit është shkaktari më i fortë i çuarjes së njerëzve në ferr se sa gjithë barret e Amerikës. Pse? Sepse u heq njerëzve frikën e Zotit nga jetët e tyre. E bëra lutjen formulë, shpëtova. Njerëz, kam një lajm për ju. Ne jetojmë në një kohë shumë të rrezikshme. Kemi tjetërsuar Jezusin dhe Pali e quajti, një Jezus i rëm. Në thelb njerëzit mund të jetojnë në mëkat. Mund të jetojnë në mëkatin e tyre, të jetojnë në botë, një lloj si bota, as pak ndryshe nga bota, jo njerëz të veçuar dhe të gjejnë ushqim në qell. Kjo mëshirë nuk është nga Bibla, dua t'ju tregoj. Prandaj po flas sot për këtë. Shikoni çfarë i tha Pali Timoteut. Ai tha, dhe dje këtë, në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira. Çfarë thua Pal? Çfarë do thotë kjo? Ai po flet për kohën tonë dhe thotë se do të vinë kohë të vështira. Si mund të jenë kohët tona edhe më të vështira sipas tij? Sepse po të lexoni, ata e kanë rrahur me shkop. Tre herë. E ka rrahur me shkop. E dini pse i godasin me shkop njerëzit? Që t'ju thyen kockat. Keni thyer ndonjë kockë? Mbaj mend kur luaja hokej në akull. Rrash me një shkop një herë dhe theva brinjët. Dhe kur po pritikoja bëja për 6 javë rresht. Dhe pyesja kur do të mbarojë gjithë kjo? Më than vrave brinjët. Duhen rreth 6 javë dhe u shëruan. Por ata i godisnin njerëzit me shkop që të kishin këtë dhimbje për shumë javë. Palin e rrahën 3 herë me shkop. I dhan 39 kamzhik, e kuptoni? Dhe dini si i rrihnin njerëzit? I varnin në drutë të posaçëm, që kur rrizi të shtrihe shumë mirë, të ishte i tendosur që kur të përdornin kamzhikun, të çaj lëkura si thika e ngrohtë që hyn në gjalp. 39 kamzhik, në 5 raste të ndryshme. Kuptoni? Ata e qelluan me gur. Dhe Pali thot se kohët tona do të jenë të vështira. Pastaj thot se pse do të jenë të vështira. Ai thot sepse njerëzit do të duan vetveten, do të duan paran, do të jenë mosmirënjohës, jo të shenjtë, nuk do të falin. Ai vazhdon duke thënë këtë.
Pra do të ketë, e ka fjallën për këta njerës, me gjithë se unë këtu do t'i bje shkurt. Të perëndishëm në dukje, por mohues të fuqisë së saj, dhe nga këta largohu. Pra me fjallë të tjera ta thonë, hej, hiri më mbulon, më dëgjoni me shumë kujdes, hiri jo vetëm që na çliron nga paga e mëkatit, por na çliron edhe nga sklavrimi mëkatit. Kuptoni? Kjo është çështja. Këtë duhet ta shpallim që njerëzit të dinë, sepse nuk mund të kesh hir por nuk besove. Dhe si mund të besosh atë që nuk njeh? Pra nëse njerëzit nuk dinë që hiri na fuqizon të bëjmë jetë të perëndishme, që fuqia e tij na jep aftësinë të bëjmë jetë të perëndishme, si mund të bëjmë jetë të perëndishme? Kështu nuk i ndihmojmë. Shikoni vargun 8. Ai tha: "Janë njerëz mendjeprishur, të paprovuar në besim." Vini re që ata kanë besim por të paprovuar. Por njerëzit e ligj dhe mashtrues, kush janë këta mashtrues? Mashtruesit janë ata që po them që jetojnë me një karakter falso. Do të përparojnë. Vini re, do të përparojnë, do të ketë turma të mëdha. Do të shkojnë nga takimi në takim, thot Pali. Do të mësojnë, por nuk do të kuptojnë të vërtetën. Për keq, duke gënjur dhe duke u gënjur vet. Këta janë njerëz që presin Jezusin t'ju thotë: "Hyni brenda." Por do të dëgjojnë: "Largohuni." Nuk dua që askush, nuk dua askënd, asnjë njeri të jetë pjesë e këtyre njerëzve. A mund të thoni amen? Për këtë arsye Jezus i thotë: "Prandaj do të njihni ata nga frytet e tyre." Mbaj mend kur i kisha fëmijët në shkollë, në fillore, shkonin në shkollën e krishterë. I thash: "Hey, e dini ku dallohet një shok shkollë e krishterë? Jo nga fjalët ju thon, por nga mënyra si jetojnë. Do t'i dalloni nga veprimet e tyre." A mund të thoni amen për këtë? Për këtë arsye Jezus i thotë në vazhdim: "Ka një themel, dhe për këtë flet edhe Mateu kapitulli 7. Ai thotë: "Ka një themel, dhe ja cili është themeli. Kushdo pra që i dëgjon këto fjalët e mia dhe i bën, do ta krahasoj me një njeri të mençur, që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi shkëmb." Pra shikoni, shkëmbi është themeli i tij. Dhe kushdo që i dëgjon, të dy i dëgjojnë fjalët e Jezusit, dhe kushdo që i dëgjon këto fjalët e mia dhe nuk i bën, pra i vetmi ndryshim ndërmjet këtyre dy njerëzve është që njëri i bën dhe tjetri nuk i bën. Dhe nuk i bën, do të krahasohet me një njeri budalla, që ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi rër. Shtëpia që është ndërtuar mbi rër, nuk ka rëndësi sa e bukur është, ajo do të bjerë. Për këtë arsye, në jetën tonë na duhet një themeli shëndosh. A mund të thoni amen për këtë? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Pra cili është ky themel? Na i thot Isaia tek Isaia 33 vargu 6. Dhe do të jetë siguria e ditëve të tua, forca e shpëtimit, dituria dhe njohja, frika e Zotit. Thoni të gjithë: frika e Zotit. Do të jetë thesari i tij. Pra ajo që na thot këtu profeti Isaia është që themeli që duhet të jetë në jetën tona është frika me plot nderim, frika e Zotit. Dua t'ju siguroj për këtë, ta konfirmoj, duke parë atë që Jezusi predikon. Lexojmë këto fjalë. Jezusi thot: "Sepse nuk ka asgjë të mbuluar që nuk do të zbulohet. As të fshet që nuk do të njihet." Tani këtu e ka fjalën për ditën e gjykimit. Cilat janë këto gjëra të mbuluara? Mendimet, qëllimet, motivet, veprimet që mendoni se të tjerët nuk i kanë parë. Janë të mbuluara, por do të zbulohen. Pra as të fshetat, mendime, qëllime, motive, që nuk do të njihet. Prandaj sa keni thënë në terë, do të dëgjohen në dritë, dhe ato që përshpëritet në vesh ndër dhomat e brendshme, do të shpallen nga çatit e shpive. Do të ndodhë tek gjykimi. E dini çfarë thot ai më pas? Shikoni. Po ju them juve, deklarata e radhës, vargu pasues, po ju them juve, o miqtë e mi, të mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por pas kësaj nuk mund të bëjnë asgjë tjetër. Por unë do t'ju tregoj prej kujt duhet të keni frikë. Shikoni këto fjalë nga goja e Jezusit. Druani nga ai që pasi ka vrarë ka pushtetë të hedhë në ferr. Po ju them nga ai të keni frikë. Pra ajo që thot Jezusi është, frika e Zotit na mban në atë vend ku ne rreshtim së besuar i gënjeshtrën se mund t'i fshejmë diçka Perëndisë. Dua t'ju them, mund të merrni,
E dini si matim temperaturën e trupit me termometër? Mund ta merrni një termometër e të masni sa frikë keni nga Zoti. Sa mendoni se mund t'i fshini Zotit? Unë nuk besoj se mund t'i fshej asgjë Zotit, po pse jeton dhe mendon në atë mënyrë? Pse ke të tilla motive? Pse mundohesh të lëndosh atë person? Ti mund të thuash, po e di se është e vërtet, por dëgjoj se ç'më ndodhi. Kur e di se kjo vetëm sa do të dëmtoj atë person? Ti je në atë pikë ku mendon se as Zoti nuk t'i di motivet. Dëgjoni se çfarë than udhëzit e Izraelit, Ezekieli 8:12. Pastaj më tha, bir njeriu, a e ke parë atë që bëjnë pleqtë të shtëpisë së Izraelit në errësirë? Në fakt thon, Zoti nuk na shikon. Pra mund të arrish në pikën ku mendon se mund t'i fshesh gjëra Zotit, sepse ul në nivelin tënd. Frika e Zotit e mban në lartësinë ku duhet të jetë, me adhurimin që meriton. Ai është Perëndi. Domethënë Isaia ishte një njeri i Zotit. Ai predikon mirë ata që e quajnë të keqen të mirë dhe të mirën të keqe. Mirë ata që janë pianes, mirë ata që janë krenar. E gjejmë tek Isaia kapitulli 5. Por tek Isaia 6 ai është shumë pak Zotin. Dhe nuk thot të mirë pianec, por thot mirë un. Se për herë të parë në jetën e tij ai kupton se kujt i shërben në të vërtetë. Dhe për herë të parë në jetën e tij kupton se kush është ai vet para këtij Zoti të shenjtë. Dhe as është puna. Frika e Zotit është e shëndetshme, sepse mban tek ju ndërgjegjshmërinë që Perëndia është me mua. Dhe ai është Zot, dhe ai është i pastër dhe është i shenjtë. Faleminderit Zot që na ke dhënë aftësinë të mendojmë kështu dhe të jetojmë ashtu, fal hirit tënd. Pra unë dua hirin. Unë jam i fiksuar pas hirit. Mbajeni shënim, shpalleni. John Bevere është i fiksuar pas hirit. Dua gjithë hirin e mundshëm të Perëndisë, sepse e di se s'bëj dot të jetë perëndishme pa të. Nuk dua hirin të më mbuloj veprimet e mia të jashtme. E di se fillon këtu. Unë duhet të kem motivet e dura, duhet të kem mendimet e dura, duhet të kem qëllimet e dura, dhe si pasoj duhet të kem vendimet e drejta si jashtmi. A mund të thoni amen për këtë? Tani po predikoj. Ju nuk mund të ndani frikën e Zotit nga gjykimi. Nuk e bëni dot. Të kuptosh si duhet gjykimin, fronin e gjykimit të Krishtit, të paturit e një ndërgjegjësimi të shëndetshëm të gjykimit të fronit të madh të bardh, të kuptuarit e saktë të ditës së gjykimit, ruan frikën e Zotit në jetën tonë. Shikoni çfarë thot Pali, ai thot, sepse ne të gjithë duhet të shfaqemi para selisë së gjykatës së Krishtit, që secili të marrë shpangimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keqe. Duke ditur pra frikën e Zotit, a nuk është interesante? Pali thot, duke ditur pra frikën e Zotit, ne bindim njerëzit. Cila është frika e Zotit? A mund ta them këtë? Nuk besoj se të kesh frikën e Zotit do të thotë të kesh frikë prej tij. Si mund të kemi intimitet me Zotin? Si mund të jetë ai aty ynë nëse ne jemi të tmerruar nga ai? Kuptoni? Pra për shembull, e mbani mend kur Mojsiu e nxori Izraelin nga Egjipti? I çoi tek mali dhe Zoti zbriti nga lart. Dhe kur ai zbriti, ata reaguan pak a shumë si Isaia. Vetëm se Isaia me perëndishmëri, sepse u pastrua. Kurse e tyre ishte pa pastërti, sepse u fshehen nga Zoti, apo jo? Dhe Mojsiu ishte aq i zhgënjur sa që mendoi, Zoti ju çliroi, ju nxori nga skllavëria, do të prezantohet me ju, ai është ati juaj. Zoti tha, arsyeja vetme që ju nxora nga Egjipti është që t'ju afroj tek vetja, dhe tani po ikni? Dhe Mojsiu i sheh dhe i thot, hej, mos u tremni. Ai tha, sepse Perëndia erdhi që t'ju provoj me qëllim që frika e tij të jetë gjithmonë para jush, dhe kështu të mos më katoni. A nuk është interesante? Mos u tremni, sepse Perëndia erdhi që t'ju provoj. Çfarë të provoj? Që të shoh frikën i përbrenda. Kjo duket si kontradikt, por nuk është. Ajo që bën Mojsiu është që po bën dallimin nëpërmjet frikës së Zotit dhe trembjes nga Zoti. Cili është ndryshimi? Personi që i trembet Zotit po fshet diçka. Përse Adami ia mbathi nga prania e Zotit në kopësh kur nuk ju bind Zotit? Sepse kishte frikë? Njeriu që ka frikën e Zotit nuk ka gjë për të fshehur. Ai ka frikë se largohet nga Zoti. Nëse doni të dini për kufizimin e parë të frikës së Zotit, do thotë të kesh frikë se do të largohesh prej tij. Njeriu që ka frikë Zotit nuk thotë sa mund t'i afrojmë këtij mëkati, por pa mëkatuar. Ai që ka frikë nga Zoti thotë dua të largohem shumë prej tij, saqë as mos e shoh, sepse jam aq afër me Zotin saqë po përjetoj intimitet me të. Pra frika e Zotit do thotë të nderojmë, vlerësojmë, çmojmë, respektojmë, adhurojmë atë mbi gjithçka dhe çdo njeri tjetër. Do të thotë duam atë që ai do dhe urrejmë atë që ai urren, kuptoni? Dua t'ju tregoj diçka. Një ditë isha në lutje. Bëhet fjalë nga fundi viteve 80. Unë lutesha 2 orë çdo ditë. Jeff, më beso, lutesha çdo ditë nga 2 orë. Qohesha në 5 të mëngjesit dhe lutesha deri në 7. Çdo ditë lutesha. Por kur predikoja, gjërat shkonin bum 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 bum. Predikimi im nuk kishte fuqi. U luta Zot, pse nuk kam vajosje më të fortë në jetën time? E dini ç'më tha Zoti? Sepse ti toleron mëkatin. Jo vetëm në jetën tënde, por edhe në jetën e të tjerëve. Unë mbeta. Ai tha, lexo atë që i thash Jezusit kur e caktova si Zot dhe mbret të kishës dhe të universit.
A i tha, për shkak se deshe drejtsin. Këto janë fjalët e atit për Jezusin. Për shkak se deshe drejtsin. Dhe Zoti tha, ndalo pak, çdo i krishterë do drejtsin. Por nuk ndalon atje, vazhdon dhe urreve mëkatin. Prandaj Zoti, Zoti ju të ka vajosur mbi të tjerët. A i tha, a do një vajosje më të madhe në jetën tënde? Mëso të urresh mëkatin, si e urrej unë mëkatin, dhe do të kesh fuqi më të madhe në jetën tënde. Më besoni, kjo gjë më ndryshoi jetën përgjithmonë, më ndryshoi. Dhe prandaj Gjon Pakzori predikonte me autoritet. Prandaj Jezusi nuk predikonte si të tjerët, por predikonte me autoritet. Po pse? Ata kishin një urrejtje të shenjtë ndaj mëkatit. Shikoni pak Jezusin. Isaia tha, ai do të jetë dega, shkopi i drejtësisë, apo jo? Fryma e Zotit do të jetë mbi të. Fryma e urtësisë, fryma e këshillimit, fryma e forcës, fryma e njohurisë, fryma e zgjuarësisë dhe fryma e frikës së Zotit. Dhe ai kënaqet në frikën e Zotit. Po të shihni Hebrejt kapitulli 5 thuhet se ai u dëgjua. Jezusi u dëgjua për shkak të frikës së tij të perëndishme. Ka njerëz që luten, por ai dëgjojnë? Këtë duam të dimë edhe ne. Që t'ju dëgjojnë, ju duhet të keni një frikë të perëndishme. E kuptoni çfarë po them? Apo më ndiqni? Frika e Zotit do të thotë që të japim idenë e saktë, do të thotë të duam t'i bindemi, dridhemi para fjalës së tij, kemi pasion t'i bindemi. Do të thotë që do t'i bindemi atij edhe kur kjo s'ka kuptim për ne. Do t'i bindemi atij edhe po të lëndohemi. Do t'i bindemi atij edhe nëse kjo nuk na lëvërdis. Do t'i bindemi atij plotësisht. Kjo është frika e Zotit. Pra frika e Zotit shfaqet duke ju bindur fjalës së tij. Kështu shfaqet frika e Zotit. A mund t'ju tregoj atë që Pali i thot kishës në Filipi? Këto i shkruan apostulli Pali. Por mos harroni një gjë, që shkrimi nuk ka interpretim personal. Këto janë fjalët e Zotit, sepse gjithë shkrimi është i frymëzuar nga Zoti. Këtu Zoti na drejtohet neve. Dua që ti dëgjoni këto fjalë sikur Zoti po ja thot juve. Prandaj të dashurit e mi, vini re që ju juan të dashurit e mi. Prandaj të dashurit e mi, ashtu sikur se keni qenë gjithnjë të bindur, jo vetëm kur isha i pranishëm, por edhe më shumë tani që jam larg, veproni për shpëtimin tuaj me frikë me dridhje. Frika dhe dridhja ju bën ti bindeni Zotit kur nuk e shihni atë. Kurse ndjeni praninë e tij. E dini që njerëzit i binden Zotit kur e ndjejnë praninë e tij, por kur prania e tij mungon, ata nisin të sillen si bota. Nuk kanë frikë nga Zoti, sepse frika e Zotit ju mban të bindur. Ju nxit që të shkoni drejt tij, edhe kur prania e tij nuk duket gjikundi. Edhe kur jeni në shkretë të tjerë, në një vend të shkretë. Frika e Zotit është shumë e rëndësishme, është themeli i fronit të gjykimit. Nëse kemi një frikë shumë të fortë nga Zoti, atëherë do të përballoni mirë pronin e gjykimit. Unë mendoj se ajo që mësuam nga mësimi 1, dhe ky mësim është kjo, duhen dyshja fuqishme, frika e Zotit dhe dashuria e Zotit, që të kemi siguri tek froni gjykimit. Këto të dyja nuk mund t'i ndash kur. Nëse s'ke frikë nga Zoti, atëherë nuk e njeh Zotin. Kjo do të thotë se ju doni dikë, imazhin e të cilit e keni ndërtuar vetë. Shumë njerëz e duan LeBron James-in, por besoj se po ta takojnë mbase ju duket ndryshe në realitet nga ç'duket në televizion. Pra mund të thajësh një Jezus që është shumë ndryshe nga Jezusi që është mbi fron, nëse nuk e frikë prej tij, sepse frika e Zotit është fillimi i njohjes intime me të. Si mund ta duash dikë që s'e njeh nga afër? Ti do imazhin e dikujt dhe jo personin realisht. Pra duhet dashuria e Zotit dhe frika e Zotit, që të kemi sigurinë që duhet tek froni i gjykimit të Krishtit. Nuk e di për ju, por kur Zoti vuri në zemrën time të ribëja këtë libër, i thash Zotit, shumë faleminderit. Sepse më mend, se si ndikoi ky libër tek unë kur e shkrova atë, si asnjë libër tjetër më parë. Dhe kur fillova të bëja gjithë përgatitjen, dhe rileximin, dhe rishikimin e librit, sepse i shtuam librit disa gjëra dhe i hoqëm disa gjëra, kjo më bëri mua shumë mirë. Mua. Amen. Frika e Zotit, siguri. Prandaj mbajeni, lutjuni Zotit, kërkojani. Si ta merrni frikën e Zotit, frymën e frikës së Zotit, Jezus tha, kërkojani atit tuaj dhe ai do t'ju jap frymën e shenjtë. Kërkojani frymën e shenjtë të frikës së Zotit. Amen. Zoti ju bekoft, shihemi në mësimin tjetër. Frika e Zotit është themeli ynë. Dhe ai themel sipas Jezusit na mban në rrugën e drejtë që të kemi siguri në ditën e gjykimit, për shkak të bindjes son ndaj fjalës së tij. Mbaj mend në udhëtimin tim personal kur e zbulova për herë të parë me të vërtet frikën e Zotit. Po lexoja për të në Dhjetën e Re dhe një mbrëmje predikova për shërbes. Pastori doli në podium në mbrëmje pasuese dhe më korrigjoi 15 minuta. U shkatërova. Ishte kishe madhe. Kujtova se i bëra keq kishës. Të nesër më ndola dhe ju luta Perëndis, gati me ulërima. Zot,
më vjen shumë keq që e lëndova kishën tënde. Megjithatë ndjeva kënaqësinë e Zotit, jo zemërimin e Zotit. Dhe aty nisa të lutesha që Perëndia të më mbushte me frikën e Zotit. Më vonë zbulova se është një nga shfaqjet e frymës së shenjtë. Nëse Jezusi i thot, kërkoja një ati tuaj frymën e shenjtë, ai do t'ju jap frymën e frikës së Zotit. Atë ditë unë i thira Zotit dhe jeta ime ka ndryshuar. Dhe tani gjërat i shoh nga një këndvështrim shumë ndryshe. Me frikë plot nderim të Zotit në jetën time. A e dini se ajo kishë nuk ekziston më sot? Duhet ju them diçka. Frika e Zotit qëndron për jetë. Është e pastër. Prandaj duhet ju inkurajoj që këtë javë të lexoni shkrimet e Dhjatës së Re për frikën e Zotit. Shkoni tek Isaia 11 dhe shihni se si Jezusi u kënaq në këtë gjë. Dhe më pas lutjuni Zotit që të vendos frymën e shenjtë të frikës së Zotit në jetën tuaj.